edhe kështu që këtë bota e blenë favel, mendoj unë. Si veturë mirë, ekonomike. Unë e kam edhe një, qëtu unë në dille dhe të pas për në tërë të lirë, për më konë gjendje të hanë me punu normal, për me një vedi normal. Por nëse ligjet të ndryshojë mas pari, sigurimi shëndetësor dhe të më qenë qendrëve mendje këtu për njerës, mas pari, një. E dyta, mirë. Jemi vre emisionin 05, prej nga jeni. Ferizojt. Ferizojt. Tema që kam për sot është, a mendojnë se është e mjaftushme poga minimale në Kosovë? Jo. Jo. A të për një manë më dishka se? Sot duhet jetë poga minimale? 800 euro. 800 euro, po. Po, pse 800 euro? Po, thonë që nuk ka punëtor. Punëtor ka mjaftushëm, po sklamë më nuk ka. Se deri me tash kanë qenë sklavri. Po, kuptanë, ja ka donë 300 euro, 12 orë punë. Edhe plus festat nuk i kanë pagu as kur. Absolut, asigurim asë në dy njërë. Rroga minim, prapërsisht 800 euro, mjaftan. Unë e kam edhe një, qëtu unë në dille dhe të pas për në tërë të lirë, për më konë gjendje të hanë me punu normal, për më një vedi normal. Kjo për më një më jemë është. Ti personalisht, qka punon edhe ekipu shem qëtu në dille? Unë e kam qëtu në dille, se unë jam jashtë. Je jashtë? Po. Që so vite je jashtë? Jam që 30 vite. 30 vite? Po. E kam qëtu në dille, e kam të lirë. Kështu që të manë, kur që kajtë të hanën, unë jam i gatshëm e punu. E kam vullnet e punu, se jam i pushushëm. A këto, që të në didhë me punu, nuk është në regullë. Minim dhe është. Qka punon të adje? Unë jam fave bëj kontrolën e kjerë. A pja propozën fave në shqiptarëve si vetur për me vozit? Po, po. Unë e voziti fave që 30 vite, jam i knaqën. Veq i punon atë? Jo, jo, si Mark, se e kanë vërtetu këto shumë, edhe kështu që këtë bota e blinë favel, mendoj unë. Si veturë e mirë, ekonomike. Po, a ke mendu ndo njëherë me u këthy në Kosovë me jetu? Pse tha që jetash e 30 vite nësë zgodë? Po, tisha ma e ri, po. Ti i ri këke? 54 vjetë së mundësh me u këthy. Do të thotë, shko ki mushës, po mendojnë që nuk mundësh me u këthy. Qashtë, qashtë. Po, je i martum? Po. Ke fami? Po. Fami e të tu, a me ndojnë me u këthin Kosovë? Në varët, nëse... A eshe një tardhme për fami e të tu në Kosovë? Po, nëse ligjet të ndryshoj mas pari, sigurimi shëndetësor dhe të më qenë qendrëve mendje këtu për njerës, mas pari, një. E dyta, ligji për punësim. Siguri për punësim për punëtor që po ndodhën shpesh, po ndodhën që po kalendime ose po vdesin krejtë. Aja është diçka e papranueshme për popullin shqiptar. Lënderum ke kënaqësi që u takum. Përshëndetje. Kalo mirë. Kalofshi mirë. Respekt. Gjithë mirë.